Rikthehemi në këtë pjesë të radhës të programit. Më vjen mirë kur kthehemi kështu se ka gjithmonë një pas batut që bën një jehon edhe të kthehen studio kështu në këtë formë. Po, e di edhe pse e ka qeshur tani. Se Endri Kaçaçi ka gjithmonë një batut gati për çdo gjë. Bën mirë, në fakt, çfarë bëja unë këto mëngjese pa ty dhe pa këto batuta të tua. Po, e bëj një sekond para se të futemi në transmetim. Po, e bëm një sekond, po mirë bën se mëngjesesh dhe kemi nevojë të qeshim. Edhe të... Unë e di pse po qesh, një arsye tjetër që ti po qesh tani është për personin dhe se thash për njeriu që ne do flasim tani. E njeriu që do flasim tani bie që të fillojmë tani duke qeshur dhe të mbarojmë. Duke qeshur. Duke qeshur. Jo, bra. Jo, absolutisht jo. Njeriu me energjinë më pozitive që sjell ndonjëherë në këtë program është Oriola Rokaj që na pret në Skype, në shtëpinë e saj, për të folur për një temë e cila është fantastike dhe që duhet ta kemi në vëmendje. Oriola e dashur që ke bërë shumë e bukur sot, ajo bluja të shkon shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Faleminderit. Je shumë e mirë, pse ka qenë mirë? Si ka mundësi që ka qenë mirë? Më bët me turp. A, më tani. Realisht kemi një energji që ne e ndjejmë çdo mëngjes me ty, kështu që prandaj edhe priremi edhe nxitemi temën çik më kështu, më të lirë për të dalë nga korniza. Po, është energji e bukur. Ne gjithmonë jemi të ndjeshëm ndaj të gjithave temave që diskutojmë, po kur flitet për edukimin edhe kur flitet për fëmijët, edhe unë kam një ndjesi akoma më të mirë, sepse besoj që janë këshilla dhe sugjerime që nëse ne ajsa kemi mundësi të ndjekim, sigurisht bëjmë më të mirën për fëmijët tanë dhe duke bërë më të mirën për fëmijët tanë, do jemi vetë më të lumtur dhe kështu do vazhdoj shoqëria gjithkohës të jetë lumtur dhe gëzuar. E ku ka më bukur se ta kemi këtë rrugtim kaq të paqtë dhe kaq të bukur mes nesh. Po, është vërtet, shumë vërtet. Oriola, po në fakt se dua dalë te edukimi më një herë kur flasim për edukimin, kemi folur për gjithmonë, domethënë, jo, po, edhe për shoqërinë, po, shoqëria jone ka shumë të rëndësishme edukimin, domethënë familja shqiptare jep një rëndësi shumë të madhe shkollimit të fëmijëve, por kemi pasur gjithmonë këtë edukimin standard. Kur nuk kemi ditur këto metodat e reja, kur nuk kemi shkuar për te faktit që edukimin mund ta marrësh familje dhe në shkollë me të mësuarin standard që është ai 45 minutë që me metodat standarde për gjithë këto vite, tani me teknologjinë ndoshta apo edhe me unë them që teknologjia edhe me përqafimin e metodave të tjera pa teknologji, me një lloj ndërthurje kulturash, me një lloj po të dua them teknologjia na ka bërë pak a shumë që mos kemi kufi me botën, pra ne të marrim edhe metoda të reja nga vendet të ndryshme të botës edhe t'i bëjmë pjesë tonës. Sa e mirë është kjo? Me thënë dalim pa nga jo tradicionale që kemi vite që e praktikojmë edhe për të përfshirë pak edhe këto metoda që kanë dhënë rezultatet mira në vëndet tjera, po mund të bëhet edhe këtu në Shqipëri. Pa tjetër, unë sot dhe të njësja për metodën Montessori, që është një formullë edukimi shumë e sukseshme, dhe do bëjmë pak histori në fakt se është quajtur kështu doktrina dhe... Në është në fakt, po. Në fakt, metoda Montessori ka marrë emrin vetë nga emri i personit që ka krijuar në fillim. Maria Montessori. Maria Montessori, dhe ka lindur në vitin 1870 në Itali. Ajo ka qenë gruaja e parë e cila ka mbaruar studimet për mjekësi. Në voglinë e saj ka dashur të bëhet mësuese, por në moshën 13 vjeçare, si që janë të gjitha këto rrymat e çuditshme të adoleshencës, ka kërkuar të vazhdoj inxhinieri. Dhe prindit kanë qenë skeptik, por përsëri e kanë përkrahur. Dhe mbasi ka mbaruar studimet për inxhinieri, atë ka mbaruar mjekësinë me rezultate të shkëlqyera. Më falni, dhe pastaj filloi të studiojë disa sjellje të ndryshme të fëmijëve. Unë mendoj që është një metodë shumë e mirë, sepse baza e kësaj metode është që fëmijët mësojnë më shpejt kur janë të angazhuar jo vetëm mendërisht, por edhe fizikisht. Domethënë, nga kurioziteti natyrshëm që ata kanë, ata janë vetë në gjendje të gjejnë rrugën e tyre. Kjo duket pak e çuditshme, sepse ne jemi mësuar me shkolla tradicionale, me ato studimet e detyruara, por në fakt kjo ka qenë dhe le të themi risia, e cila në fakt është përqafuar edhe në atë kohë në Itali, sepse në ato vite realisht sistemi i edukimit në Itali kishte probleme, pasi të rinjtë e braktisin shumë shpejt shkollën dhe ato kanë qenë vitet ku Mussolini e kaloi një ligj me detyrim për arsimin deri në moshën 13 vjeç. Ishin skeptik për teorinë e doktoreshës, por e provuan dhe sigurisht ajo rezultoi shumë e suksesshme. Parimi bazë i kësaj doktrine ishte që fëmia duhet të zgjedhë vetë se çfarë duhet të mësojë. Detyra edukatore
është ta vëzhgojë fëmijën dhe t'i mësojë mënyrën e duhur për ta çuar drejt përgjegjësisë kur ai është duke mësuar në këtë proces. Pse them që është një metodë shumë e mirë? Fëmia lihet i lirë, dhe duke qenë se ai lihet i lirë sigurisht me suverin, duke qenë se ai lihet i lirë për të eksploruar me anë të prekjes, me anë të shtisave, ai me anë të kuriozitetit të tij mund të zbulojë të gjitha gjërat hap pas hapi. Sigurisht duke pasur njeriun që e survejon në kratë të tija, por duke e lënë të lirë që ai të veprojë dhe ta eksplorojë vetë botën. Shkolla tradicionale thonë, ne jemi mësuar që kanë një disiplinë të rreth, ne jemi mësuar madje edhe me një formë ushtarake mund të them, që ti duhet studiosh patjetër, që ti të marrësh 10 ose të marrësh plet lavdërimi dhe pastaj të çosh ato notat e mira në shtëpi, edhe kështu funksionon rreth i vicios dhe kthehemi prapë tek vetja, dhe nuk e dim sa individ i plotësuar është ai, sepse në fund ditës ai thjesht mëson le të themi për të shpërblyer. Dhe ka raste kur ai zgënjehet sepse jo të gjithë mund t'i marrin 10-at apo edhe 8-at e tjera të tjerë, sepse fëmijët janë të ndryshëm. Mund të jenë që zhvillohen diku dhe disa të tjerë zhvillohen diku tjetër. Kurse shkolla Montessori, doktrina Montessori i bën vetë fëmijët që të kenë aktivitetet dhe të zgjedhin ata vetë. Ata janë të lirshëm të zgjedhin aktivitetet e tyre. Ata vetë disiplinohen. Ata kanë sensin e pjesëmarrjes, nuk i detyron njerëj dhe nuk i shtyn njerëj që të bëjnë gjëra me detyrim. Prandaj kjo është shumë e suksesshme, sepse ata janë të lirë. Domethënë, fëmijët inkurajohen që ata të zhvillojnë potencialet e tyre në mënyrën e tyre, në kohën e tyre. Dhe detyrimi, le të themi, i edukatorëve që rrin para tyre dhe detyrimi i gjithë doktrinës është që ata trajtojnë individin në mënyrë individuale. Ata nuk kanë klasa të caktuara që ti ke një program mësimor dhe të gjithë bashkë do fillojmë ato 45 minutën që sa po the Endri më përpara. Të gjithë fëmijët trajtohen individualisht, ndjek interesat e fëmijëve dhe vlerësimi kuriozitetit të tij. Këto janë tre baza ku ata bazohen si doktrinë. Ka edhe një problem, Oriol, te pjesa tradicionale, të paktën siç e shohet dhe siç më vjen në mendje tani. Nëse flasim për sistemin parashkollor, për shembull, fëmijët janë më të vështirë për të përqendruar dhe për ta pasur vëmendjen diku. Dhe kur ne servirim atyre metodën tradicionale që tani është orari i të mësuarit, tani do jemi këtu për të mësuar, do mësojmë sa bëj 1+1 etj. Ata e kanë shumë të vështirë ndoshta edhe të përfshihen, kështu që të mësosh duke luajtur me gjas mund të jetë një gjë shumë e dobishme edhe në vazhdim. Patjetër, prandaj e thash edhe në fillim që ata në mënyrë natyrale kanë kuriozitet. Dhe duke shfrytzuar këtë kuriozitetin e tyre, e fillojnë me shqisat, me prekje. Dhe ata njohin dhe me anë të eksperimentimit, ata mund t'i zbulojnë vetë gjërat hap pas hapi. Ata marrin kohën e duhur për ta bërë këtë proces. Ata nuk kanë një kohë të caktuar për ta bërë një detyrë të caktuar dhe pastaj për të kaluar të tjetra. Edukatorët ju lënë atyre kohën e duhur që ata ta procesojnë vetë gjithë procesin. Nxitet puna në grup, ka lëra krijuese pafund të cilët vetë fëmijët i zgjedhin. Dhe është individuale, nuk është një metodë standarde, që ti ke ato, le të themi, ti fillon dhe u bën fëmijëve bukur shkrim, ti fillon dhe u jep një djersh përmendësh. Janë si metoda të çuditshme që realisht indir është i vogël, është në program i parashkollor, po ndonjëherë këto djersha përmendësh më duken shumë të çuditshme me thënë të vërtetën. I vë përpara një detyrimi për të kryer një gjë në të cilën ata ndoshta edhe nuk munden për shkak kapacitetit, janë vegjël, kujtesa, memoria. Në thelb, ti çfarë mëson? Okej, e mësoj këtë vjeshën përmendë, çfarë mësoj? Është një mënyrë mekanike që ti e mëson, ai merr atë shpërblimin atë notën e mirë dhe kaq, kjo harrohet, ai nuk do ta mbajë mend gjithkohë sepse nuk i duhet më në jetën e përditshme. Metoda Montessori këtë ka sukses, që të gjitha aftësitë e fëmijëve përdoren që në vogli dhe ata i kanë për gjithë jetën, sepse krijojnë individin më vonë. Dhe doktoresha Montessori nga mosha deri 0 deri në 6 vjet është mosha më e dhyrë që fëmijët realisht mund të zhvillojnë kapacitetet e tyre, pavarësisht se duket e çuditshme, sepse ne jemi mësuar komplet me strukturë tjetër mendimi për shkollën dhe për edukimin, kjo është një metodë shumë e mirë. Dhe prandaj është përqafur në më një herë mbasi ka pasur suksesin e saj në Itali, është përqafur në SBA në gati 8000 shkolla në SBA, pastaj në 25000 në të gjithë botën. Janë aktualisht 110 shtete që e përdorin si metodë, ndërta jemi dhe ne, patyrësisht. Po, jemi. E kemi dhe ne. Po, e kemi. Jemi dhe ne. Në fakt, unë në momentin e parë që
unë njoha me termin, se dija si metod, më shkoj me njëherë për te historiku, se dija që vine nga Italia, më shkoj me njëherë mendimi tek sistemi amerikan, se duket si kur ai sisteme ka përqafuar akoma më shumë nga të gjithë. Se çfarë ndodh? Para se të dalte Montessori, se kisha edhe një pyetje tjetër. Në çdo analizë që ne kemi bërë këtu për njerëz të rritur, për ne që kemi mbaruar një arsim të caktuar dhe vendosim të bëjmë dy punë. Nga puna e parë, për të kaluar tek puna e dytë, ne na duheshin me një studim që ishte bërë dhe nuk e ka thënë vetëm një ftuar, po disa të ftuar duheshin nga 15 minuta deri në 45 minuta për të shkëputur nga kjo gjëja. Këtë informacionin që ne fëmijëve japim në një mënyrë kaq të shpejt, pak të shkëputjen që të bëjnë pikërisht diçka që duan dhe e zgjedhin vetë dhe nuk e quajnë si detyrim, po një pasion, që ndoshta në të ardhmen mund t'i kthejë edhe në profesion. A është alternativa më e mirë se duke i dhënë kaq shumë informacione, ato nuk shkëputen dot edhe nuk e përthithin mënyrën më të mirë? Prandaj thash, duke qenë se fëmijët përfshihen fizikisht, jo vetëm mendërisht, siç është realisht shkolla tradicionale, që ti duhet të jesh i fokusuar aty për të mësuar dhe për të marrë atë vlerësimin. Kjo shkollë, ti përfshihesh fizikisht dhe me anë të shqisave të tua, ti eksploron gjithë botën dhe duke filluar këtë së vogli, ti je i lirë për të bërë këto. Dhe në momentin që ti je i lirë, ti rritesh një individ i lirë dhe krijon karakterin tënd. Nga ana tjetër, që kjo është shumë e dhyrë, sepse ti je një individ i lirë dhe i pavarur dhe ke konceptet e tua bazike, të cilat janë të bazuara tek liria, që është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, inkurajohet dhe veprimi midis moshave, do të thënë ndër veprimet e socializimit. Klasat nuk kanë një moshë të caktuar siç e kemi ne, që patjetër duhet të jesh 6 deri në 7 vjeç gjysmë për të filluar arsimin, për të kaluar në klasën e parë. Ka mosha të ndryshme, sepse fëmijët mësojnë njëri tjetrin, që të përshtaten mosha të ndryshme, sepse nga studimet të ndryshme, një individ mund të ndryshojë karrierën e tij 5 deri në 7 herë gjatë gjithë jetës së vet. Do me thënë, a i mund të profilizohet dhe mund të gjej vetën kudo, por duke pasur mënyrën... Sa konceptet të gabuara kemi ne si shoqëri, me këto biseda që bëjmë gjithmonë? Po, ne kemi atë idenë që fillojmë një punë, mirë jam këtu, s'ka problem. Jo, vetëm ajo, po, edhe po ndryshove profesione quen që dështoj të ekipari dhe tani po provon këtë gjenere. Po, jo, në fakt nuk është kështu, sa më shumë njeriu të eksploroj është më mirë është, sigurisht që duhet japi maksimumin e vetë, por duhet të tentoj pa fund, prandaj themi që edhe nëse nuk marim atë rezultate që duam të ke para, provojmë të dytën. Dhe duke qënë një fëmijë i edukuar me mënyrën Montessori, që a i ka eksploruar gjithë botën vetë dhe ka arritur aty ku është, dhe ka ato parimet bazë të tia dhe është i qetë, sepse realisht dhe kur të shkoj për një intervjistë pune, apo dhe kur të jetë në punë i aktivizuar e të tjerë, pa tjetër që do ketë njerës më të më vejnë në moshë dhe më të vejgjën, por duke pasur a i që së vogli, intuitën që është mësuar me njerëz të tillë, është socializuar, atëherë ai e ka më të lehtë për të përshtatur dhe për të dhënë më të mirën e vet. Është e përmendë shumë bukur Oriol për këtë pjesën e avantazhit që ka Montessori, që sigurisht ndikimi në të mëvonshme është fantastik. Po, nëse kthehemi tek e kundërta e kësaj, për shembull, që nuk është Montessori, mund të jetë një metod tjetër, çfarë do qoftë. Cilat janë pasojat që lë në psikologjinë e fëmijës, që më vonë do jetë një i rritur, një metod e gabuar, mësimdhënieja? Në psikologjinë, po edhe në mendësi, në perceptim, në të mësuar? Prandaj, po mundohemi dhe po themi që në momentin që ti nuk e bën detyrim edukimin, në sensin e detyrimit që ti po është ty një individin që duhet pa tjetër të ketë të metodë dhe nuk ka tjetër, dhe nuk e lë atë të lirë të veproj, ose të pakën të ketë një ndërthurje të mirë, le të themi, se unë e kuptoj që është e vështirë dhe nuk mund ndryshohet sistemi dhe kultura, sepse janë gjërat e fundit që realisht ndryshon, kultura është e fundit që ti mund të penetrosh edhe mund të ndryshosh dhe duhet shumë kohë. Po pse jo mos ta fillojmë përderisa ka filluar si metodë që përdoret në Shqipëri, atëherë pse mos të ndërthuret me shkolla tradicionale dhe ti marrin më të mirën. Sepse ka fëmijë që kur shkojnë në klasë të parë, ne gëzohemi dhe lumturohemi dhe themi fëmia im di të shkruaj, fëmia im di të lexoj, po këndon shumë bukur, po ka dhe këtë pasion. Dhe pastaj nga eksperienca dhe nga studimet ne vëmë re që në klasën e 4 dhe në klasën e 5 ata fillojnë dhe lodhen. Dhe kur ti i thua do bëjmë detyrat ose edhe më herë, do bëjmë detyrat apo hajde të bëjmë mësimet apo çfarë si keni kaluar sot, çfarë keni bër, ata lodhen shumë shpejt. Lodhen, sepse ky arsimimi tradicional dhe i detyruar
nuk e afron fëmijën tek gjërat që ai realisht do të bëjë. Se bën atraktiv fare. Absolutisht, kurse në momentin që ti e eksploron vetë botën tënde, thjesht në kuriozitetin jot natural, atëherë ti ke mundësinë që gjithë jetën tënde ti ta perceptosh që ti mëson nëpërmjet lojës dhe e kundërta. Në fakt, a është e lehtë për Montessorin si metodë që të aplikohet, se kështu duket të pak, kur flasim për të mësuarin në këtë formë, që të nxit edhe aftësitë edhe pasionet edhe talentet edhe mundësinë, loja është aty, të mësuarit është aty, a mund të aplikohet kudo, kurdo, sido, mjafton vetëm vullneti i të gjitha institucioneve dhe të gjitha niveleve të arsimimit? Atëherë, janë dy parime bazë, në të cilat kjo doktrinë ka sukses, është një ambient i përgatitur, që fëmijët, çfarë do me thënë kjo, fëmijët e dinë se ku janë të gjitha ata çfarë ka nevojë. Do me thënë në këto ambiente, që është alternuar midis natyrës dhe klasave të caktuara, fëmijët aty fillojnë të mësojnë që nga mënyra si të kujdesen për veten, po them si të krehin flokët, si të shtrojnë një tavolinë, që janë gjëra bazike, sepse ne me modelet tona tipike jemi mësuar t'ua bëjmë gati, dhe t'i kenë gjithmonë gati, dhe kur rritet ai nesër, bëhet një individ i çuditshëm, i cili ka pritshmëri shumë të mëdha, dhe nuk e ka për detyrë personi tjetër që mund të ketë në krah, apo partneri, apo dikush tjetër që t'i shërbejë. Prandaj këto mësojnë që së vogli, në momentin që ai bëhet i zoti vetes, kujdeset është një proces realisht, por kur fillon nga gjërat bazike që ti bëj vetë, mënyra se si shtrohet krevati, mënyra si kujdesesh për veten, mënyra se si mund të pastrosh gjethet e luleve, dhe gjithçka tjetër, sepse flitet për fëmijë të vegjël, dhe duke folur për fëmijë të vegjël, sigurisht që gjithçka është e përshtatur për moshën e tyre. Do të thonë në momentin që ti ke ambientin e përgatitur me gjithçka që ti nevojitet për të eksploruar, dhe ke këtë metodën e duhur që fëmia është i lirë për të eksploruar dhe ka kohën e vet, atëherë çdo gjë duhet të shkojë më së miri. Në momentin që fëmia ka lirinë për të zgjedhur, pa dyshim që kjo doktrinë ka edhe strukturën dhe rregullin e vet, sepse nuk mund të shkojmë edhe të bëjmë vetëm gjërat që duam edhe kanë. E pikërisht në fakt, se duhet mbajtur dhe ajo balanca, se po të japim fëmijëve vetëm atë çfarë dëshirojnë pa pasur dikë që të qëndrojë jo në kokë me faktin që duhet ta bësh patjetër, po të jetë si një mentor, elementor. Po, elementor, ka strukturën dhe rregullin e vet, ambienti ka një bukuri estetike, që do me thënë çdo gjë është në rregull, që fëmijët shkojnë, i marrin lodrat dhe edukohen dhe mësojnë që ti kthejnë prapë në vendin e tyre dhe jo ti lënë në rrëmuj, ose siç ne na ndodh shpesh me fëmijët tanë, që mbarojnë lojën dhe largohen dhe bëjnë diçka tjetër. Në këtë moment, prandaj them që realisht nuk është e mira madhe është që ne çfarë të mundemi ta marrim ta shfrytëzojmë edhe për edukimin në shtëpi. Në sensin që mund të gjitha këto metoda, realisht ne mund të përdorim edhe në shtëpi me aq sa mundemi dhe çfarë mundemi. Që do të them, duhet i përfshijm fëmijët tanë fizikisht, qoftë edhe në gatimin e një byreku, po them, qoftë edhe në pastrimin e shtëpisë, qoftë edhe në sistemimin e lodrave, në sistemimin e librave, me gjëra që duken të vogla, por mjafton që ai të edukohet, që realisht kjo është detyra e vet. Dhe kjo, prandaj, doktrina Montessori shumë e suksesshme, sepse fëmijët gjithçka që përshtatin në realitetin e tyre, ju vjen në mënyrë natyrale, dhe nxitja e intelektit bëhet në këtë mënyrë, vjen shumë natyrshëm tek ata. Sigurisht që edukatorët, mentorët, personat, qoftë edhe në shtëpi, nëse ne përdorim diçka të tillë, ne jemi të kujdesshëm dhe jemi gjithmonë aty, por duke lënë fëmijën në një ambient të përgatitur dhe të sigurt, atë e lë dhe i nxit fantazinë që ai gjithkohës ta shikojë si lojë, por ndërkohë dhe të zhvilloj kapacitetet e tij si individ. A mendon që mund t'i sugjeroj dhe prindërve kjo metodë? Çfarë dua të them? T'ia mësojmë edhe prindërve këtë metodë që në momentin që ato detyra duhet bëhen në shtëpi, siç e kemi dhe ne le të themi këtë sistemin tonë tradicional, të përfshi pikërisht këto metoda, këto mekanizma të vogla që ta bëjnë edhe atë momentin e kthimit nga shkolla akoma më argëtues, pra mos i shohin si detyra që duhet i bëjmë patjetër, që nga fjala detyra. Po pa tjetër, edhe në shtëpi ne mund t'i marim dhe sigurisht mund t'i ndryshojnë pak në bazë të situatës që ne kemi, por pa dyshim që ne duhet t'i përfshim fëmijët tanë dhe nuk duhet t'i lëmë që ata t'i kenë gjërat gati, dhe nesër pas nesër t'i jenë ca individ që bëjnë vetëm disa detyra të caktuara dhe disa të tjera i lënë dhe i neglizhojnë. Jo, ne duhet t'i mësojmë që së vogli, madje mund të fillojmë që tani, ose edhe nëse kemi filluar më përpara, prapë duhet ta zhvillojmë këtë ide,
sepse është në të mirën tonë. Sa më të pavarur, ne këtë duam për fëmijët tanë, që ata të jenë figura të pavarura për veten e tyre, që nesër pas nesër të zgjojnë gjitha potencialet e tyre, të jenë të lirë shpirtërisht, të bëjnë zgjedhjet e tyre të mençura dhe të mundohen që t'ja dalin ban në mënyrë sa më pozitive dhe sa më të sigurt për jetën e tyre. Shumë e bukur kjo, Oriola, se çfarë ndodh gjithmonë. Ndonjëherë prindrit vendosen se cilat lëndë janë të rëndësishme e cilat jo. Pra mund thonë që djali ose vajza ime është talentuar në X lëndë, kështu që këtë lëndën tjetër po e ndihmojun ose po e bëjun detyrat ose thotë jepi rëndësi më shumë këtyre lëndëve se këto tjera nuk është janë aq të rëndësishme. Sa e gabuar është kjo pastaj? Pa tjetër që kjo është shumë e gabuar. Kjo ndihet edhe në sistemin e shkollave, e bëjnë edhe mësueset edhe vetë shkolla këtë ndarjen e lëndëve më të rëndësishme dhe më pak të rëndësishme. Po, shkolla tradicionale jona kështu ka pasion. Ne kemi qenë në një sistem diktature, pastaj kemi kaluar në demokraci, pastaj është kjo periudhë e tranzicionit që po zgjat pa fund, por sigurisht që ne bëhemi më të mirë dhe përmirësohemi dhe japim më të mirë dhe patjetër do zhvillohemi dhe do vazhdojmë të zhvillojmë kapacitetet tona. Dhe pa tjetër fëmijët tanë do bëhen më të mirë, sepse kështu është rotacioni, por realisht ne duhet i përfshim fëmijët tanë. Realisht dhe sistemi edukimit nëse do tjetë një ndërthurje e mirë, sepse është një metod revolucionare, është një metod që është përshafuar kudo në Europë, në botë, në Amerikë, kudo. Tash janë 110 shtete që realisht e kanë si metod. Atëherë dhe ne e kemi, por përse mos ta zgjerojmë pak më shumë, përse mos timsojmë fëmijët tanë, dhe përderisa janë qendra e botës dhe realisht kjo metodë fëmijët bënë qendër dhe ata si individ i kanë potencialet të tyre në mënyrë që t'i zhvillojnë, në mënyrën e tyre shumë të lirshme, atëherë pse të vazhdojmë me këtë sistemi tradicional i cili vetëm në fund të ditës ne presim ato notat e mira dhe kënaqemi kur fëmijët na vinë dhe na thonë mora 10, unë mora këtë, por realisht ai do vinë një moment që është i mërzitur dhe ne e kemi dëgjuar shumë shpesh edhe me miqtë tanë, me kolegët e tjerë që thonë, e kam shumë problem se fëmia duke u rritur nuk kam dëshirë të mësoj, po ngeli te interneti, sepse jemi në botë teknologjie. Dhe sido që të jetë, e kemi thënë që rrjetet sociale kanë atë bumin e tyre, por realisht inteligjenca njerëzore asnjëherë nuk duhet të mbasi rëndësinë e saj. Dhe ku ka më bukur se ti këtë mënyrë e fillon që së vogli. Janë disa personazhe dhe personalitete shumë të stukatura, të cilat kanë studiuar në metodën Montessori dhe fëmijët e tyre vazhdojnë të studiojnë në metodat Montessori. Është Anna Frank, për shembull, është Dalai Lama, është Freudi, është Henry Ford, janë shpiksit e Google-it, shpiksit e Amazon, Jacqueline Kennedy, do me thënë janë figura që realisht, jo do mos dëshmërisht i mund të bëhesh i famshëm, por ama, në këtë prizë me thash, por ama realisht nëse ti zhvillon potencialet e tua në mënyrë të lirë, ti mund t'jesh një gjeni dhe së brëndshmi. Nuk ka nevojë që të na sjellësh ato notat e mira, sepse jo të gjithë njerëzit që janë me notat shkëlqyera realisht ndihen shumë të realizuar, sepse në fund vitesh ata mund të kenë bërë një sjellje që prindrit e kanë bërë. Dhe ti je gjetur në atë rreth ndicioz dhe nuk e mundur të dalësh, por ti nuk je asnjëherë i kënaqur. Dhe në një moshë të caktuar ti do ta ndryshosh. Ndryshoje, bëje, asnjëherë nuk është vonë. Unë mendoj që koha për të zhvilluar është gjithmonë dhe kudoherë. Ne duhet të eksperimentojmë dhe ne duhet të lumturohemi që kemi realisht guximin. Unë e shikoj si guxim edhe ndryshimin e karrierës dhe gjithçka tjetër që ti tenton. Asnjëherë nuk është vonë për të qenë i lumtur. Ti duhet ta dashurosh punën që bën, ti duhet ta dashurosh profesionin që bën. Prandaj është ajo shpreha e bukur që ti nuk ke një pemë që të rish aty dhe mos lëvizesh dhe ti do lëvizesh, ti nuk e hedhur rënjë aty. Ti nuk e ke lidhur kontratën e përjetshme as me punëdhënësin, as absolutisht jo. Ti jep maksimumin në një vend që ti je i lumtur. Atëherë pse mos jemi individ të lumtur? Dhe të zgjerim vetë atë që duam të bëjmë dhe të zhvillojmë dhe të japim më të mirën tonë aty ku ne mundemi. Në 2 minuta të fundit, Oriola ka dhënë 70 mesazhe shumë të rëndësishme. Edhe s'ka mënyrë më të bukur se si ta mbyllim bisedën se në këtë formë, Oriola. Është gjithmonë shumë kërësi, dhe unë me zi presë të intën tjetër për të pasur lidhjen tonë dhe për të parë se për çfarë do flasim radhën tjetër. Është gjithmonë kërësi. Ju falenderoj shumë edhe shpresoj që të japim atë kontributin tonë, sa do minimal të jetë ai, për ta bërë këtë botë më të bukur. Shpresoj shumë. Fort, shihemi herën tjetër. Edhe unë ju përshëndoj. Ne shkëputemi dhe rikthehemi pas pak me të ftuarin tonë të fundit për ditën e sotme.